shqiptarët lord të krimit në Britani, zbulohen statistikat. Si pas studimeve të realizuara nga vet britanikët rezulton se vetëm në Londër gjatë një dite konsumohen rreth 23 kg kokain. Kryeqyteti i Anglisë ka rreth 12 milion banor. Ndërkohë që çdo ditë mirëpritet një numër i madh turistësh për shkak të atraksioneve që ofron, ky qytet gjithmonë ka zgjuar interesin e turistëve dhe për faktin se aty është vendosur familja mbretërore. Por le të kthehemi në potencialin e madh që ka ky treg për përfitime sa i përket kokainës. Sipas studimit në fjalë, i bie që vetëm në këtë qytet të konsumojnë rreth 8 tonë kokainë në vit. Por kush e zotron këtë treg? A janë shqiptarët ata që kanë pushtuar Londrën? Në fakt, në Angli numërohen rreth 5.000 grupe kriminale të kombësive të ndryshme. Britania e Madhe pastron rreth 100 miliard pound në vit para të pista shumë ato që nuk vijnë vetëm nga droga. Nga këto para rreth 3 miliard pound i gjeneron mafia ballkanike, ku përfshien dhe shqiptarët. Edhe pse shqiptarët nuk përbëjnë grupet më të forta dhe më të rrezikshme sa i përket trafikimit të lëndëve narkotike, ata po fitojnë teren. Grupet shqiptare po merren me trafikimin dhe kultivimin e drograve, janë më të organizuar, më të sofistikuar dhe punojnë me çmime më të ulta si dhe me cilësi më të lartë se grupet e tjera kriminale. Kjo i ka bërë ata që të shihen si një rrezik potencial sa i përket zotërimit të këtij tregu kaq të madh që ofron Anglia. Të gjitha këto janë rreziqe të hamendësuara sa i përket ndarjes së tortës së madhe për zotërimin e tregut të narkotikëve, por kjo nuk i justifikon as fjalimet raciste dhe as gjuhën diskriminuese që është përdorur në media për të etiketuar shqiptarët si të lidhur me krimin. Sipas të dhënave zyrtare të shtetit britanik, janë rreth 88.000 të dënuar në total të kombësive të ndryshme në të gjitha burgjet. Prej tyre, 1.336 janë shqiptarë, nga të cilët 81 persona janë dënuar për dhun ndaj personit, 22 shqiptarë janë dënuar për dhun seksuale dhe 3 janë dënuar për mashtrim në të gjithë Anglinë. Numrin më të lartë të dënuarve shqiptare mbajnë ata që janë për lëndët narkotike, ku numërohen 1.100 persona, por ky numër është sërish shumë i ulët ku shohim që në total janë 22.000 persona të dënuar për lëndë narkotike, pra vetëm një në 20 të dënuar.